edhe këtë të djel Kalaja Rozafa u vizitua nga turistë shumët, ndërsa mbetet një nga monumentet e kulturës më të vizituashme nga turistët vendas dhe tuaj, jo vetëm gjatë sezonit turistik, por gjatë gjithë vitit. Prej struge pavim, vendi shumë i bukur është, edhe sidomos historia e kësaj kulje së Rozafa shumë na përshtypje lartë, shumë të mirë. Kemi ardhë këtu me shumë kënaqësi. Në këtë vend duhet çdo shqiptar të vjen këtu. Kalaja. Hera por që vini? Jo, kjo era e dytë edhe përsëri duam të vim. Po, era parë. Edhe vizituam Kalan. Kaluam bukur në autok. Bileaju e Ciceroni na tregoi për shekuit, për sendet, për ato fotografi bëm. Shumë të kënaqur. Tash i kthehemi në shtëpi. Na interesonte shumë Rozafata, që kishim ndërgjuar në për libra gjithë filme sendet, por kështu e pam, tamam e pam. Edhe pandaj e pëlqyem. Shumë bukur është. Kalaja Rozafës vizitohet çdo ditë më tepër nga gjithë moshat, historia, arkitektura, peizazhi fantastik, ndërthurë në mënyrë të përkryer. Numri i vizitorëve është gjithnjë në rritje në këtë atraksion turistik, i cili përveç bukurive, mban dhe misterin e historisë së Rozafës. Rikualifikimi Kalas Rozafës përmes ndriçimit, një investim i Ministrisë së Kulturës, e ka kthyer atë në një atraksion turistik të vizitueshëm për turistët vendas dhe tuaj, edhe në mbrëmje.